Në Bulevardin Dyra ka nisur rindërtimi i njërit prej pallateve që pasoi dëmtimeve të pariparueshme të tërmetit të 26 nëntorit 2019 ushem. E gjitha hapësira është rrethuar, ndërsa në brendësitë të saj ka mjetet e rënda që shërbejnë për të kryer punimet. Ajo që do bie në sy është mungesa e tabelës informuese, e cila do të shërbente për të orientuar qytetarët jo vetëm për fondet që do të përdoren, por edhe për kohëzgjatjen e punimeve. Mungesa e informacionit do të hapur mundësinë për të hamendsuar mbi mënyrën si po realizohet ky proces pa transparencë për taksa paguesit. I ashtu quajturi pallati i VIP-ave ushem në muaj qershor me shpërthim të kontrolluar, bazuar në ekspertizën e thelluar të Institutit të Ndërtimit me miratim të Këshillit Bashkiak Durrës. Pallati i Shembur numër 14, i cili ndodhet në lagjer numër 11 në Bulevardin Dyra të qytetit, është një nga dy goditat e para që do të rindërtohen.